Me rritjen e temperaturave është rritur dhe nevoja për ujë invaditës në fushën e Maliqit. Sektori ujitje kullimi, duke marrë parasysh edhe kërkesat e fermerëve, ka nisur punën për pastrimin e kanaleve vaditës. Nisur nga kjo nevojë janë marrë masa të menjëhershme për zgjidhjen e mungesës së ujit vaditës. Janë tërhequr të gjitha mjetet e disponueshme që ishin shpërndarë për sistemimin e rrugëve lidhëse, duke u vënë në gatishmëri të rrjetit ujitës, që përfshin zënien e pritave dhe pastrimin e kanaleve ujitës kryesor dhe sekondar. Me krijimin e kësaj situate, me vetë temperaturat, në momentin këto temperaturat na kanë krijuar një situatë të pazakontë për këtë moment, del e nevojshme që të lejmë çdo lloj punimi tjetër dhe të merrem me vënien nga gatishmëri të rrjetit ujitës për të normalizuar situatën, sepse është në rrezikshmëri mbijja e kulturave bujqësore të mbjella, sidomos qepës dhe patates. Edhe sipas fermerëve, të cilët janë duke mbjellë prodhimet bujqësore të stinës, kjo ndërhyrje ishte tepër e nevojshme. Këtu në këtë pasjell neve zakonisht po përgatitim tokën për mbjelljen e qepë ujë, me fjalë. Kjo lloj bime do vaditje të shpeshta nga mbjellja e saj. Deri tani nuk kemi pasur vështirësi në vaditjen. Kemi vaditur bimën zakonisht si në kohën e duhur. Hapja e digave dhe kanaleve kryesor dhe dytësor në këtë periudhë do të ndikojë drejt për drejt në cilësinë e të mbjellave në të gjithë fushën e Maliqit.